Është data 14 mars 2021. Është ditë vere. Por kjo datë më çon pikërisht në 2009. Në atë mars, të cilët preku thellë zëmbrat tona. U nisëm me lot në sy drejt maleve të Pindit, atje në Mecovo, ku ishte familja e vëllait tim, Anest Bombaj. Një lajm i kopshëm na tronditi zemrat. Tronditi thellë nënën, baban, motrat, vëllezërit, niprit dhe mbesat. Vëllai i shtëpis, djali i shtëpis, zemra e shtëpis sonë Anest Bombaj, ndëroi jetë. Ishe vërtet si ajo ditë, valla, ditë vere. Veri ishte shpirti yt, ishe bukë dhënës. Dije ti bëje njerëzit për vete. Dije të përçoje të këta respektin. Ndaj të donin shumë, valla i dashur. Dhe ne sot, po të kujtojmë plot mal, valla yn, kanë kaluar 12 vjetë që ne nuk të kemi më mes nesh. Por ti do të ngelesh për herë në zëmbrat tona i paharuar. Qoftë i lehtë dheu mbi varin tënd, vëlla yn i shtrenjtë. Asnjëherë s'ke për tu haruar nga ne, vëlla. Lam të mirë, i nderuar vëlla yn i shtrenjtë, Anest Bombaj. Ale, ale,